Pabe me muzik live, si Tirana e viteve 95, 97, 2000, pra e, disco, nëse ju kujtohet koncepti disco, se nuk ka më paska në Shkodër. Jo vetëm që ka të tila. Tirana s'ka më, Shkodra paska. Jo vetëm që ka të tila, po pas Korçës, Shkodra është ndër të paktat ose i vetëmi qytet tjetër, që të ofron muzik tradicionale qytetare, që do të thotë ti shkon në lokale dhe dëgjon muzik qytetare shkodrane. Gjë që nuk e dëgjon përveç në Korçë, pra në qytet, në lokale të tjera të Shqipërisë, ti vështirë se mund të dëgjosh në Vlorë muzik labe, ose qoftë edhe qytetare vlonjate, ose në Sarandë do dëgjosh vetëm muzik greke. Do me thënë, në Shkodër ti dëgjon muzik qytetare shkodrane, në një pjesë shumë të mirë të lokaleve që ofrojnë pikërisht këtë. Shkodra ka një gjë të mirë që përveç kësaj që tham si vjet që ka bërë një qytet magjike të lezetshme krishtlindjesh, Shkodra ka afër Alpet, ka gjithë Kelmendin, pra Lëpushën, Vermoshin, Bogën, Razmën, që janë pjesa e Kelmendit, por ka dhe Thethin në të njëjtën largësi me këto, që do të thotë ti mund të qëndrosh në Shkodër për atmosferën e bukur të festave, dhe nëse do male me dëbor, pa tjetër që në një prej këtyre do kesh dëbor, se s'bën edhe sikur të mos ketë dëbor në qytet, sepse atje pora bora e parë nuk shkrin më, dhe kështu ke edhe dimrin e bardh, edhe dimrin me festa. Pra Shkodra është njëri. Një. Pa, e dyta Kosova. Por jo domosdoshmërisht në rrëmujën e Pejës, Rugovës dhe Brezovicës dhe Prevallës, që janë dy, le të themi dy krahët e maleve të Sharrit, por do ju propozoja Dragashin, që është një destinacion shumë interesant, jo aq shumë i frekuentuar, që ka një pistë aq interesante, aq të bukur dhe të madhe, sa që aty bëhen lojrat dimrore të Kosovës. Pra Federata e Skive të Kosovës organizon kampionatet në Dragash, ku ka edhe qendër skish, edhe resorte, me pishina, me spa, etjere, etjere, që do të thotë, është edhe një fshat i vogël interesant ja, që është Brodi. Ja, mua ma sugjerove diçka, Flora, se do me thënë, kjo është një eksperiencë e cila është vërtet një gjë e veçantë, që do të thotë nuk e keni provuar deri tani, dhe pas kurrizit të Dragashit keni kuksin. Në kthim, bëni një xhiron kukës, në datë për të qëndruar në qytet, në datë për të bërë një pjesë të shtegut të ngjyrave që janë ato bujtinat që rrin hapur dhe ndimër, që me ndimën e Benit me telefonatat ndryshme mund bujti në një shtëpi malësore, që janë ose përgjatë korabit ose përgjatë gjallicës. Do të thonë se shtegu i ngjyrave është vetëm një pjesë e itinerarit korab koritnik, që janë dy linja shumë interesante. Si dy alternativa interesante.